krimet kundër personit, ato cilat ishin bërë, arsyeja e stresit në të gjithë territorin e Shqipërisë, në qytet dhe në fshat, kur ne na u besua detyra, në vitin që lan pas, shënuan shifrën më të ulët të 29 viteve statistika zyrtare të policisë shtetit. Apo, ishin sa gjysma e vrasjeve me dashje që shënoheshin në kohën kur ata që sot për turbin e tyre hodhën bojt zez mi muret e Ministrisë Brëndshme, drejtonin Ministrinë e Brëndshme. E hodhën bojën e zez për ta filmuar dhe për ta eksportuar. Sepse s'mund të eksportojnë në përbot imazhet jo mbreslënëse të një tufe punojësisht të bashkive të Shkodrës, të Lezhës, të Kamzës, të Vorës, të Mallakastrës, bashkë me dashën e Lazaratit që mblidhen këtu për të kënduar himnin kombëtar pasi kanë ardhur vërdall rrugëve, po duhet një produksion më tërheqës për treguar një Shqipëri që nxin dhe që nxihet. Dhe boja mbi muret e Ministrisë Brëndshme, sot, pa diskutim, që është një produkt që do të thithet me njëherë nga tregu ndërkombëtar i medias, ku nuk janë të pakt, për fatë keq, euro kadrinët që ngjajnë me kadrinët lokal që kemi ne, dhe për më tepër, ata janë dhe të pafajshëm, sepse pak ose as pak din nga Shqipëria, ndërkohë që duhet ushqejnë opinionin e tyre publik me lajme sensacionale. Se si një tuf njerëzish, shkon edhe hedh boj mbi një institucion në protestën që ka përfshirë Shqipërinë.